Bankers Petroleum Albania, kompani që aktualisht është në nënhetim për shmangje tatimore dhe evazion, I ka shkaktuar shtetit shqiptar humje milionëshe, jo vetëm nga mospagesa e taksave, por edhe nga kostot e larta të arbitrazheve ndërkombëtare dhe proceseve gjyqësore. Sipas raportit të kontrollit të lartë të shtetit, mënyra se si avokatura e shtetit dhe institucionet përgjegjëse kanë ndjekur çështjen e arbitrazhit për vendburimin Patos Marines ka prodhuar pasoja të rënda financiare dhe institucionale. Më 7 qershor 2024, gjykata ndërkombëtare e arbitrazhit vendosi se mbi $200 milion shpenzime të deklaruara nga Bankers, si të rikuperueshme nuk përmbushnin kriteret ligjore. Kompania u detyrua të korrigjojë deklarimet financiare, çka pritet të ndikojë drejt për drejt në tatimin mbi fitimin. Megjithatë, arbitrazhi detyroi shtetin shqiptar të paguajë mbi $5.7 milion shpenzime procedurale. Sipas KLSH-s, njohja dhe ekzekutimi I vendimit janë vënuar pa arsye, duke rritur barrën financiare për buxhetin e shtetit. Raporti evidenton edhe raste të tjera arbitrazhi të humbura, me dëmshpërblime mbi $12 milion të paplanifikuara në buxhet. Kontrolli I lartë I shtetit kërkon koordinim urgjent institucional, transparencë financiare dhe zbatim të menjëhershëm të vendimeve për të shmangur dëme të tjera ndaj financave publike dhe besueshmërisë Shqipërisë.